Prania e qenëve endacakë në rrugët e qytetit vijon të ngele shqetësim për banorët e Korçës. Ata e shohin prezencën e tyre si një kërcënim për shëndetin, pasi prej kafshimit të tyre, qytetarët mund të preken nga një serë sëmundjesh. Sipas mjekëve veterinar, dy prej sëmundjeve kryesore dhe që lënë pasoja të rënda tek shëndeti janë tuberkulozi dhe tërbimi, të cilat transmetohen lehtësisht nga kafsha tek njeriu. Banorët shprehen se raste të kafshimit nuk kanë munguar, ndërsa ju bëjnë apel institucioneve përkatëse që të marrin masa për sterilizimin apo largimin e tyre nga qendrat e banuara. Ata kishin kafshuar një shokun tonë vajti spital vojti shumë. Pra nda ne duham që ose të azjesohen, ose të administrohet diku. Qenë dynja ja, më të katë ranët qenë. Për të tërë janë problem. Ta shi ka do të shkosh, po të kafshohi a ju do të një me zarar. Andaj që qeveria ose ata që kanë kompetent, duhet i shduken, për mendimin tim. Po ka patur raste, kanë kafshuar, po si, ka patur raste. Ka shumë raste që kanë patur që kanë vazhduar me gjilpera, me tëra shumë. Po të kafshovi a ju e që efektuar zë e shpis. Janë problema në lartë ka shumë rrugve, dhe na në muriko dhermave, ka pisë. Janë të rezikshëm? Po janë se kanë genë edhe fëmi i këshkojnë. Sot në prefektura qeni zjebur i shtetë, krushe i rjebur fare, si ka mundësi, dhe mba se i policia, po shteti, po bashkia. Të shduken ata për një gjithë njëzë dhe zjebin, po le këtu rrinë ka pisë një lishtet, të gëzojnë ata lulishtet, se gëzojmë neve kemi të moshuar. Ata jo vetëm që të funjë smundjen, po ne një qente kënë shpi, e kemi të tërë drejtimet edhe është vështirësi. Jo se që pretendojnë ta që 7-120 qente rridit, absolutisht. Nga ana tjetër, burime pranë bashkisë Korçë bëjnë me dije se që prej vitit të kaluar është ngritur një strehës për qente endacakë, ku kryhet sterilizimi i tyre. Vitin e kaluar u çel një fond prej 800 mijë lekësh nga të ardhurat e vetë institucionit, i cili shërbeu për sterilizimin e 225 qenëve. Ndërsa për këtë vit synohet si fillim sterilizimi i qenëve femra për të shmangur shtimin e tyre.